الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jemi tek paragrafi i fillimit namazit, që dhe është lutja e parë, që dohet me thonë namaz, cilën një prej lutjeve e lexuam herën e kalume, edhe ajo është lutja Subhanak Allahumma wa bihamdika wa ta'ala jad wa tabarak ismuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha ghayru. Kjo është një prej lutjeve që shumica njerëzve e dinë. Kurse në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë transmetuar 12 lloje lutjeve në fillim të namazit. 12 lloje. E po musliman, kjo është një prej shkaqeve që ka përmendur pak më herë. Se musliman ka me vrata, se musliman e ka lanë kërkimin e dijes. Musliman e jenë me një onë, librat jenë me një onë. A libri është një kryesor, është ushqimi i njerëzit është. Libri është prej pikave kryesore që i ngritë muslimoni lartë. Pse? Se Allah është ka thonë, jërë fa Allah ledhine amen u minko, vë ledhine utur, kitabe dhe rëgja. Ka thonë Allah është, ata që kanë besim, ata që besojnë, që i bojnë vepat mira, i ngritë. A i njeri i cilë është muslimani mirë, është i ngritë të kasi me tjerë. Edhe njëtë për dëshme shumë në këto. I njeri cilë është musliman që i dokët, që i falet, që i tutë të Allahit, nuk janë haramin tjerëve. Qka? Tjerët e kanë cilë në lojtë vesë në shmërijën të. Edhe kur dojnë njëtë në përdishme në e problem në qka me zhjithë, këthejnë taj e vesën e ato, këshilohën e me to, hapre që ka përdu të se ti e njëri gjamizë, njëri fesë, ashtu. Dojnë, e ti që në po liri pa liraj, fjallë të veta i matë, a peknaqë Allah e në peknaqë Allah. Allah e ka thonë të më thonë, me onë të imanit, Allah e të ngriti. Po me onë këkimi dhijet, kur mirë është edhe me dhijet, kur edhe letan, o jërë fa u ljadhine, adhe këtë thonë, jërë fa Allah u ljadhine amenu minko, wa ljadhine hutu le ilme dhe rajet, dhe ata që kam besin, vojë vepe atë mirë në ngrit. Kërsa ata që jibën e mas dhijet, mas shkjensës, mas lezimit, mas studimit, dhe të halja ma shumë të ngrit. Dhe i këpa, një njëri që falë në mas, vojë vepe atë mirë është ngritur, misni. Po një njëri që ju ka dhonë dhijet, halja ma shumë, halja ma natësht. Për që shka këdhe Allah, për jam e, sërë Allah, se më ka thonë Kuran, ka thonë, dalimi mes dhijetarit, edhe ati që s'ka dhije, është së kuse, dalimi hanës me yzit tjerë. Në qëfar drite bën hana, qëfar drite bën yzit, në krasim. Së talu, s'ka kras, s'mon më krasu heq. Kajtë yzit në mjërë me nivel, hape s'bon drite së bën hana. Qësh është dalimi mes ati cilët ipin mas dhijis, mas kërkimi dhijis, edhe mas ati i cilët smiz me kërkimi dhijis. Nuk jënë për atiteve që e nëzikin në sivonë me kërku, në su sa më shonë. Dhe jam e sasën, i ka përmend 12 lloje duave para se me filloj lami namaz. 12 lloje. Kjo është një libër që ka Albanit. Si fatu salatun e bisa rosa. Forma e namazit që është për përfimin e botën e shoqë. I keni kët lloje të duave, 12 lloje. Do vjen ato ka thonë herë në do, herë këta i kanë ndryshuar. I kanë ndru. Kur se njerëz sot e dinë duave, vetëm me to knosë. Sot non kërkimi dijet me atë lezimit, muslimoni mëson më shumë. Përsoset, përsohet, i mush ato zbrasira që kanë vetë vetën e tina. Kjo është një për duave që përmenë. Është një dua tjetër, shumë e mirë, po e lezdoj veç pak të dhëtë për këtej, që e ka prua autori këtu, rahmetullahi alejk, dhe të Allahume ba'id bejni wa bejni khataja këme ba'id të bejni lë mëshrik vë lë madre. Që dua sa e rëndësishme të mund. Përmeni veç pëse kuptimi doas shumë i rëndësishëm. Në çfarë lutje kanë to? Muslimani, secili prej njerëve, kur lutet, do të mësoj ka pak kuptimin e lutjes që i drejton namaz. Çka do më di çka i lutet Zotit? Jo vetëm më mësoj ashtu për mend, po më di pak edhe kuptimin. Edhe lëhomi, se do më të përmend të lëhomi kësaj me fol të lëhomi jo në arsh më shoh. Thamse pejgamber Allahu azel elhomi ka dhënë dy pjesë. Ka thonë gjysa e lëhomit është për robën, gjysa është për mua. Ose gjysa për mua, gjysa për robin është. Pjesa e parë, gjysa e lhamit, është lavdrim veç për Allahin. Gjysa tjetër është kërkesa e robit që jash prej Allahit. Ka thonë Allah, këto e të mijet, këto e në tua. Kur e din ti, namaz kur t'lidhësh, kur e din që do, pak më ndryshe, për që ndohësh pak më shumë namaz.
A për kushtimi në Ramazan shumë e rëndësishme. Kena kohë lëngën e kaluar apo para dëgjoj. Thot Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya, o Allahu. Largo mua edhe mes gabimeve. Mund gabimet me një orë unë kit me një orë. Lutje, fillimisht të bën. Pse? Se në soni e dinë vazhdimisht që ka gabime këna përna. Kullu në adem ka pa. Gjdo birë i ademit e gjina qa. Ska njëri i tiri me thonë sot, jem qumë në gjezet që ku pas në gjina. Mirë po, maj mirë për atyre është a i cili? Ja, dobo. A i cili më një stifuar vazhdimisht. A i cili vjen pishman për gjinohet e veta. Që se s'ke po gjinohet, atëre, sigurisht se ke qenë neglijent disa punë. Edhe për to dhe me kërku istifar. Për përmën një ratë veç, shumë specifik. Shko në i fërgjënojë të, po ka njerë njëriu imponohat asoj, i imponohat asoj, e sahabët shumë këtë pejgamberi sallatën, edhe në këtë ratë kam bojë istikfar, edhe pëse ka qenë t'imponu. Qa? Haditi e bojë e lë ensarijut, radi Allah, në sahabi i malë, kam dhekë shëhit në Stambol. Kërë ka shqiru Stambolin për herë parë, për së të të nëpohë. Thot, kërë këna shku prej Medines, në Sham, në Damat, thot të këna po vetë se jetë, të këthy me ka kibja. Dhe një romak, një përnë zanë qëllë. Mësimoni kërë të kry nevojët, e vetë pa më pashtë, ma në apo të vogën, nuk do të me qenë i drejtu në ka kibja. Për parë, po, anësh, djatë në të majtën, ose mbrapa bënë, mi po përpara kiblën në pas, kur ta kry nevojt, asë se zban. Ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po kur kena shku në Sham, në Damas, i kena gjetë me të ashtu. Edhe plus, kam pas more, kam pas. Po shka, po kur kena hinë vesetët, jena laku pak. Që mos në rabash, gjatë kryes nevojt, më kry ka kiblja. Jena kry anësh pak, po me gjitha të, me gjitha të, po kur kena dalë jashtë vesetë, kena bojë spikfarë, astakëtërë. Ka qenë i punuva, s'ka po s'ka uaj, ka dhe me kry nevojt, kur s'ka shku me kry nevojt, në toalet, kërë ka po, edhe duke, tonë ka një riu, edhe në qirate, ka bojë si këfara, u të. Robi është vetë asisoj, s'ngijet, thamë, të në thonë shumë herë, Robi nuk ngijet me istikfarit, istikfarit një lojë ushimi për shpyrtin tonë. Më antë istikfarit, ty të shien gjinojt. Më antë istikfarit, Allah t'i qilë rrugt. Me antë istikfarit, Allah t'i qëtë për krizave. Me antë istikfarit, Allah t'i alëgonë fukavallëkën. Me antë istikfarit, Allah t'i qëtë e vlatë, qëtë mi. Me antë istikfarit, Allah t'i qëtë martonë. Me antë istikfarit, Allah t'i qëtë bereqet në tokë. Me antë Allah t'i qëtë sukses në punë, qëtë sukses në shkollë. Istikfarit është qëtë si sukseseve për ty. Qëtë si sukseseve për ty. Dhe në kësi rosti, zdo birë jadimi të gjynason. Pa gjynës ka. Mi për çka, vazhdimisht i lutesh Allah dhe që më t'i fa gjinatit. Për nga merë të rëtëm, ne i kam su një doa, që që fillin namazin? Me mësu vetën ti, me di që ka përly për Allah. Më largo mua, me smeje edhe gabimeve të mija, gjinoheve të mija, të të bëne së kod, mësa ka lindja dhe përëndimit. Qash lërësi, qash lërë po kod. O në lindje, gjinohet të mija përëndimit. Të të mësma mundësa, mu mua fuka, më shenë me dyrë që më qoj mu ka gjinohet. Lutje, o Rab, o Allah. Më shenë me dyrë mu që më qoj ka gjinohet. Allahumma naqini min khatayaya kama yunqa thawbu al-abyad min ad-danas. O Allah. Mbaçlojes mu prej gjinoja prej gabimeve, pastro mua. Mlloj mua prej gjinoja. Ashtu qysh pastroa, qysh lahat rroba e bar prej penjolla, prej gjytës, prej lloçit, prej bërllogit. Pashlajet mu prej gjinohet, dua ka po. Tët, Allahumma kësilni min khatajaja bi thëlti, wal ma'i, wal barat. O Allahim, mlaj mu prej gjinohet mija, me anë borës, ujt, stafit. Dua, në fillin namaz të ka po për jamirë salavarit. Sa është e rëzësishme? Dua, hyrë se i duhet. Parë të me të në elhami. Dëkush nuk ja kushtohet me menja, a shumë ka rëndësi. Dëmët dua, dëmët lutje janë, që ka narë në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që do të miknu para se me fillu elhami namaz. Kur do të mësu ma shumë në një për me bo, edhe dhe shmërin to, atër e të kthehet libit, forma namazit, Sheikh Albanit,
rahmetullahi aleyh. Ky hadith është sahih e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Kjo është ajo për javën e kaluar se I përket lutjes së hyrjes, lutja e hyrjes para se të futen namaz. Thotë autori vërtet. Thumma yata'awwadhu sirran. Masanina thot. E kryen dua. Subhanak Allahumma bihamdika. Çfarë? A'udhu billahi s-semi'il 'alim min ash-shaytanir rajim. Tash diçka po dëgjoj mësu. Amër mëne që pakin ata që edhi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I ka përmend tri forma e u dhëmbjemi në shetani rajim para se mi fillu e lëhamin. E para, e u dhëmbjemi në shetani rajim min hemzihi wa nefkihi wa nefte. Shumisa thomi qysh e u dhëmbjemi në shetani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Edhe u kry. Ja, që kjo e u dhëmbjemi në shetani rajim veç që ka shkort në asë njerë nuk e thomë pejgamberi sa po zhenu ka pas ma shumë tri forma. E para që kjo? A'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi pe fazvesave tina te prehmes tina wa nafthihi pe frymes tina se shejtani te fryn wa nafthihi edhe pe frymes se shtoj shty wa namaz kanë njeriu kur është namaz çan vazvesë shejtani ti tuknu haron ke vet diku shkoj se dil ku ke lakon ofta habitesh me dinjë Vëmë vëzvesi, sa veqata, e boni që ka që ashtu, a po të abdes, a s'po të abdes. Që ka thonë vejëmë vëzër në ditë? Ka thonë kësi rast, kështu I në tre janë. Këra në shmatë, e po, a u, u brehë në shëtë. Po, me thonë këtë doa, po mbrosh, që ka të më thonë, e u, u billahi, në shëtë anë e rëzë. E u, u billahi, me Allahin, po mbrona. Pri kujtë, në shëtë anë e rëzë, prej shëtë anë e malkumë. Masani I ka kështu. Min hemzihi, prej vezvete të tina. Wa nafkihi, prej të frymës tina. Wa nafthihi, edhe prej të pështymës tina, sa I të pështyn. Se hajtë, shejtonit pështyn. Pse? Me të rohë këtë I vezvete. Më usmue. Edhe si që kishë më usmue. Për kështë shkak, që dhe është e kunder ta që më mbrojt prej vezveteve, prej të pështymës shejtonit, e pështymja me Koran. Qa? Për jam mirë sallallahu Kur dikush prej fëmijëve ka rrokë në syshit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kop, edhe e ka thënë, kur vallahi, kur horu në feleke, kur horu në nasin, edhe në fund ja ka thënë, jo me lëng, po e shto. Ose, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur bish me flejt, kur bish me flejt, që bën, ulesh në shtrat, po veni ku kime fjet, kësisoj. Edhe I ma ndur që shto. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pështyr të lajë. Kullu Allah. Kullu rrën fele. Kullu rrën nasë në lëmërë më shëtë të shëtë. Që? A pështë? Që të kamë? Hadith e ashës. Ka pështyr si sojë. Pse? Se pështyr me ajo të tërpi qëkafin. Pre Koranit. E mbron të imanë sana. Qështi e mbron vete me anësre të pështyr me madhe Koran, Edhe shejtani ti këshirë me smu të I madhë pështimës. E ditë për me smetëro pështima shejtanit, dhe zveset e tina, e frymje e tina, qka thu, a'udhu billahi minë shejtani rajim, minë nëfë, minë hemzihi, wa nëfëkhihi, wa nëfëte. Mëse haron ishte. Êshtë një tjetër, a'udhu billahi semir alim. Edhe këto, këte unit I libra forma në namazit, Shejh Albani, kush e ka, e ta e vazhdo me dikush tjetër, edhe e të mëso për meq. Për të shka thot, jetë au adho sërran, për të thu e u dhë blenë në shetan e rajim në veti, jo me një tjetë. Jo me një tjetë, po, qka e thu në veti ato. Thot, fe e ku dhe au dhë blenë në shetan e rajim, o kejfe me të au adhe minëluarit, fa hëtës. Thot e audhu vlemin e shetan rajim, a thonë forma që ka arnë hadithet, dhe thot që jenë prej tri formove të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Me thonë e audhu vlemin e shetan rajim, para se me fillu namazin është obligim. Është obligim. Pse? Se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka vetru kësisoj, kur se kalon ato, po përshë gjusë ka përdorë lojve dhe shmëri ta, po adhe që ka tjetër, fillimisht,
Qa? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadith, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ka thonë faluni, ashtu që shumë keni pa mu të falë. Pejgamberi kur thotë për diçka faluni, njërën urdhërore, ajo aludon qka? Aludon në obligim, që muslimoni e ka për obligim me bo atë punë. Për që kjo është taj për këtë fillimit, fillon me audhu bjom në shëtanë e rëzim. Bile, bile, i bën këtë njëri, në tefsirën e ti, thotë se ulemaj kanë ijma, kanë bo ijma, kanë konsensus, se muslimoni e ka pa tjetëm në thonë audhu bjom në shëtanë e rëzim, para se në ja fillu lezimit Koranit. Thotë autori, thumë me jubesmelu sërra, u alejtën, من الفاتحة ولا غيرها بل هي آية من القرآن قبلها وبين كل سورتين سوى براءة الأول الفاتحة فما السؤال يصدق فبسم الله الرحمن الرحيم أنا كتوها قبل ليتي ولما يفيكت شرياتت كان تسا من دي من درشمة تسا في دير كان خلوش دوت من طول من زوت ناج بل فرص مثلو الهام شكتو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قال بعد يديتار شكرا هم كتمن دي مير فوق باس حديثة وچين ترانسمتو في كتير في فرماني دو أرسل پيغمبر صلى الله عليه وسلم إذا شوك تتي بسم الله الرحمن الرحيم كل برس مفضوع الهامل كور نوك كان لازو مزو وجد مون كان لازو مغيتي Pastaj kanë fillu me Zohë, në qërë se kanë që namazin me Zohë, si kur sabaj akshomi atësia, me bismë e alhamdulillah e rabdallah. Argument për këto është pari, hadith e Enesit radiallahu anhu, shoptori pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si le vazhdimisht e ka shëshru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka transmetur shumë hadithe, është prej atyre që më shumë ti ka transmetur hadithe, thot, salajtu ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bekr, wa Umar, wa Uthman, fa lam asma ahad minhum yaqra bismillahir rahmanir rahim. Hadith sahih transmetuar muslim. Thot, jënë falë me pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jënë falë me Abu Bekrin, jënë falë mas Omerit, mas Othmanit, asë një prej tërve nuk e këmë dëgju duke dhe zu me zo, namaz, bismillahirrahmanirrahim. Vecëse, kur, në surët në nëvrën, që bismillahirrahmanirrahim është në midis kaptinës, e është pjesë e kaptinës, nuk është jeshtë kaptinë, nuk është jeshtë surës. Hadith jetër, që është sahih që të është të drasmën Bukhari ju muslimi, Një sahabi thëtë, thëmë në jekëra o bismillahirrahmanirrahim, wala jeqëheru biha. Thëtë masani, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka fillu namazin, ka thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, masani ka thonë bismillahirrahmanirrahim, wala jeqëheru biha, nuk e ka thonë ato me zotë, dhe ka thonë mriti. Autori ka përmend një qashtë këto, se lejset min al-fatiha wala ghayriha. Bismillahirrahmanirrahim, nuk është pjesë e kaptinës, se gjithë dojë, se cilë që e mërë me shtetë u Koranin, në fillim shumë, bismillahirrahmanirrahim, ta një fillojnë e jetët. është në veti, është e ndome, apo është pjesë e kaptinës. Edhe këtu djetarë kanë mendime ndryshme, kanë mendime ndryshme. Disa për djetarë kanë thonë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kanë ndohë surët, deri sa i ka zbrit çdo fillim surës bismillahirrahmanirrahim. Nuk i ka vazhdu surës, i ka lidh. I ka konsideru një kaptin. Në fillim çfarës. Kur i ka ardhur fillim bismillahirrahmanirrahim, atëherë është ditë, është do kaptina prej kaptinës. Është do surja prej surës. I pas, të të mbas që mbas që sonë ka thonë dietor, ka thonë që kjo është një prej argumenteve që bismillahirrahmanirrahim është pjesë e kaptinës. E jo jashtë kaptinës. Edhe një argument tjetër, ata që e kanë përdor jashtë sonat, do të që kanë thonë se nuk është pjesë e kaptinës, po është ajet në veti, se cilë dhe kaptin, ka argumentu me haditin që përmenën pak më arët për ilhamin, ku ka thonë Allah azër hadit kutësi, se ilhamin e këmëndon dy pjesë. Edhe qka? Ka fillu prej, elhamdulillah, rabbil alamin, e bismillah, që ka përmenis, hadit për sajnë. Njësa për djetarëve kanë thonë se, që kjo adit është argument se bismillahirrahmanirrahim nuk është pjesë e çdo kaptine. Po është veti dhe Allahu Azzajal me qëllim e kanë lënë që mi dha surët se jo për diçka tjetër. Përndryshe, kaptina al-Anfal është prej kaptinave ku nuk ka bismillah. Taube, kaptina Taube, nuk ka bismillah heq fillohet, pa bismillah heq.
Kjo është një çështje pak më e gjumë, që ka nevojë mu trajtu në veti, e na nuk do të në ndonë, inshallah, këto sonte. Thotë autori vazhdim, mi pa e shka ishte më rëndësi këtu, në thotë se Bismillah, Rahman, Rahim, do të me thonë se cilin veti. Do të me thonë se cilin veti. Bile, bile, është mirë, që edhe kur i mas imamit, se këtu ka disa qështë e tjera, kur të arrim të elhomi, për shembull dhe thot, duan e stiftahit, duan e hyrës, që ato që e lezun pak më herë, flutin e hyrës, pasë me fillu dhe elhomi, a me thonë, gjemati edhe i qëta shtë e ozumle me shtë në rëgjim, bismillah, rrahman, rrahim, apo jo? Apo mu mjaftu vetën me ato që i rezën imamit. Pse? Se për jam mërë, sa ozëm të thonë atit, lezimi imamit është lezimi dhe gjemati. Mi po kur është kjo? Kjo është për namazës që jenë me zohë. Namazës që jenë pazo, gjemati lezën, ato që lezën edhe imamit. Përthën, pej jashtë kaptinë, jashtë surës, elham, që ka ka, azur jashtë të rëgjim, bismillah rrahmanirrahim, lutë janë fillet, edhe gjemati lezën, ashtu që shi lezën edhe imamit. A kur është namazë që me zohë, lezimi i imamit është lezimi gjemati. Përveç, lutës hyrëse, edhe qka, e u dhu blemi shtë në vajgjim, bësë më nërë më nëjë. Pse? Sepse, për shembol imam i thët, lutjen, edhe tash ka ko, gjemati e thët, për shembol një lutje më të vogël. Imam i thët, dy lutje hyrëse në fjodem. Gjemati jam e prita? Jo, ulema e kanë thonë. Gjemati, që është, e pësë është namaz me zohë, i në të kurë për namaz me zohë, jo për drejki që ndi, po sabah, kësham jetësi, i e mas imamit, edhe, aja ka njësë, Allahu Akbar, edhe ti, Allahu Akbar, po aja ka njësë lutjet hyrëse, diçka e ka zgjohat lutjet hyrëse, i ka kletu 3-4 lutjet hyrëse, ti vish një edhe, qka me poti, me hirtë me nejtë, ja, qka për ti? E mërë dhe rëzën, e u dhe rëzën, e mërë dhe rëzën, e dhe rëzën e lëhomi, dhe e satë prishti, dhe e satë janis imami. Momenti që janis imami, ti e kipë obligim më ndajtë. Pse? Se e kipë obligim më ndëgju imami nuk e rëzën. Po, e rëzën e lëhomi, dhe e satë prishti. Nisa raste, ndohë që gjematin e njën, qka? Imami të knu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Kjo alo të rezu e lhamin veti gjemati. Do me kryet, ja. Po meti që ja ka njës imamin me rezu e lhamin, për ty kam baru një zimi ka. Pse? Se i ki problegim. I ki problegim, qka me ndëgjue imamin. E lezimi imamin, këtë rast, në sabah, në kësham jetësi, është lezim edhe për ty vlenë edhe për ty edhe për kjo. E përshka kësojna, thot, Bismillah, Rahman, Rahim, du të më thonë, me zo, thot, pa zo, dhe mësë me thëngu tjerë. Sërën, në veti, thot, vështë tisa me ndëgju. Po, disa prej gjemotëve, Bismillah, Rahman, Rahim, edhe këtë tjetër e njëna, një kone ullë, ose lutin kur të thotë, që fanë, ka Allah, më dhe hëndë, zhurë, bëna, më të, e pejmo tjerë, ja, Ti du të me thonë duha dhe sa e një dinë veti që është mi me u tjera dhe posë kujdjetë dhe ata që mi përve. Pse? Se thamë një prej seneve të rëndësishme që është namaz është për kushtimi. Njeri ku ka zhurë, më s'ka mësi më për kushtu namaz. Ku fjitri i fletë, fjitri i forë, dhe zonë me zohë dhe qka i bengo këtina. E daj, dhe koncentro, s'ka mësi më koncentru namazën e ti, a namazë shumë i rëndësishëm, për kushtimi shumë i rëndësishëm. Edhe thamë, se për jamberis në lalale sëmë ka thonë, që se një parë që hiqët për këty i metit, është për kushtimi namaz. Se një parë që Allah e ngritë për të ne, është për kushtimi namaz. Të dhëtë, kur muslimat namazin e krymë formën më të mirë, formën më të perfekte, më të përkryme, atër e pun tjera i kanë, shumë më të mirë. Pse, se që kjo është e se një kryesor për dhejtë para Allah, dhe zelë, para kryu si tonë, do për kushtet të madhë, do me di që ka për lutësh, do me di që ka për lezat, që i vëzhë të sen, nuk ka që në armaz me thonë, një bënë edhe qështu, edhe të bënë edhe qështu. Pse?
Se është namaz, i namaz, ka zbrit, është i badet, ka zbrit prej Allah, ta zër, edhe do të me bo ashtu qysh në i kam thru pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Jo ti me bo i qtihat me mendjen tonde, me bo analogia, me thonë, jo bon edhe ashtu, jo bon kështu. Pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, kam do, kur shokve dhe, jam kam thru lutjet e namazit, po sa qërësht, kur jam kam thru një ere, e të hiotit. Një për sami, e të jatë, lëllë, salat, e batë, ka ka buaj, me se me thonë, nebina, ka thonë, sejidina. Për jërë se me ka thonë, e ka na. Jo, me se me thonë, rasulina, ka thonë, nebina, ka thonë, rasulina. Në shu, nebi, rasul, njësa jështë. Mi po këtu, Allah e kam të për jamer, me thonë, nebi, jo, rasul. Edhe pse, në që se, në studime, në alë me këshirmi, ka dalim me nebi e rasul, po kur të përthej me shqip është njësaj, pejgambera e pejgamber të. A në shëria ka dalime, mes nebi edhe mes rasul. A i sahabi që ju kënë të mësu lutje prej pejgamberi sa në Allah e tërë, ka gabu një lam. A që kuptimi, jo shumë vizë. Pe jo se ka në alë. Je, ka ma. Thuj. Nebi i rajo rasul. Do të qka? Pejgamber sa me këtë hadith, ka ndesh me në mësu neve. Forma e namazit, do të mësu që shkanë hadith. Jo që shka me menje ty. Por këtë qka, se cili për i neve e kena për obligim, me marë, libë në mëtë mirë, mëtë sakë që në formë me namaz, me marë me lezu mirë. Qëtë moment, ta shumë qëtu, qëka du të me thonë? Qëka du të me thonë? Qështë du të me thonë? A bon qështu, a s'bon qështu? Pse? Se pejgamberi se mi ka kushtu rëndësi, i ka këshu njerës kur ka linë gjami, a po din me falë, a s'po din me falë. Edhe hadithi i gjatë, cilë është, i Atina, El Musi, Uli Salat, ai që si ka di formë në namazit, që ka kapu, e këna përmena dhe herë e kalu. Po falj, ka thonë, që në gjithë dhe njerë falë, se të se falj. Së di po falj. Po se kalon me qash, ja dhe së po din, hajtë e mirë është. Ja, a, du të më mësu mirë namazit. A du më falj, po. Ka thonë, kom të sali, të inë e kjelen të sali. Ka thonë, gritë dhe falj, se të ti se falj. Ka thonë, gritë dhe njerë. Për jo se, ka po që e, nuk o të ditë, am do po, ka ditë më mësu. A për të falë, ka dhënë konë vë sëllë i fejnë e ke lëmë të sëllë. Ka dhënë gëjtë të falë, a për se ti s'pëti që më falë. Se ti nuk je falë. Ka dhënë ja Rasulullah po në zbi në dryshë. E, ka më hecë këtësh. Edhe ka më alë e pej për pej, fije për fije, ja kam su formën në masë. Prej ajës dhe ishë. Për qdo e mësim, edhe është hadit i gjatë është. Qdo formë, qdo lëvizje në masë. Ja kam su, bënë e qërto, mëse bënë. Thuje që në moment qëto, mëse thuj qëto. Namazi për ty, musliman, shumë e rëndësishëm. Jesë të dalë për Allah dhe zëllë, është një badet s'ka venë aty, të s'ka me bo analogi, edhe në pas hapsirë ti me punu me mendje tonë. Punë dy njës po, Allah ja kalot lirë. Mi për s'ka? Formë namazit, një badet ku ka allorim aty të më koni përpekt, në në shyrë argumentit, se kjo feja jonë është feja argumentit. Feja jonë është feja argumentit, është feja fakte. Nuk është fejë e prallave. Gjdo sen fejën tonë e ka burimin e vetë. Për këtë qka këtë një shpallje. Burimi soj është Kurani dhe Suneti. Burimi soj është Kurani edhe Suneti. Thot autori, o të sen nuk kitabe të ha awalin kutëm. Ta është përfull pak për Bismillah Rahman Rahim. Fjale Bismillah. Është përfull për diçka që shumë e lëmë të njerësit. Njerëzit se përdojnë ato. Njerëzit sot ti në telefonë, të selamu aleikum, të për shëndetje. Se di që selam është emër i Allahot. Selam është emër për emër e të Allahot është. Selamu aleikum, bëqa, mshira, Allahot, qopë për ty. Rahmeti tina, bereqeti ti. I thunë faktikisht unë e pëlluta për të jotë njëri. Unë e pëlluta Allahot për ty. Ti përpozat bereqetin, të mirat, rahmetin. Paqen, mshirën e Allahit, dhe refuzon të ja. Njerëzit, të largu për fesë Allah, të zë gjenë, e kanë hup edhe identitetin edhe vetër. U atasun në kitabet u vë awajnë këtër. Të të është mirë, është pesionetit. Kush kush në i lejtë, në një porosi, në fillim, me shkuj, bismillah rrëmane, me amrin Allahit. Pse? Po të këmë e këtë edhe Suleiman, ale isra, ashtu që ka shkujtë Suleimani, pejgamber i hershëm, edhe a i ka shkujtë to. Të të këmë e këtë në nëbiju jetë alë, sallallahu alesem. Të të pejgamber i hershëm, sallallahu alesem. Në gjdo sene ka shkujtë, bismillah e rahman e rahim. Ka urlumë e shkujtë, bismillah e rahman e rahim.
Më amri në Allah, qdo sen, pëse, se qdo pu njëtë në tonë dhe. Pa e bo amër Allah i të botë e punë. Pa e lesu Allah i të botë e punë. Por kishka ka pejam që në kam su dua. Në kam su që prej Allah me në e lesu punë njëtë në përdesme. Allahume la sahla illa fi ma gjaalta u sahla. O Allah, në ka letë qëmë vesën që se ti ma ke botë, mu që me bu e vetë e. Po ti s'ma lecove këtë mund, ajo ka më kështu, ti këmë të thonë. Ajë se unë e bëj këtë mund, ko me krytë këtë mund, s'ka më qarë, hiq, s'ka ku shqim nërë. Wallahi, do një loj pëngese, për para vetë, habilisht ti, sa një vogur së në realizatë. Shkoj ja, unë e deshta me bo një punë së në bojë. S'ta ka lecu Allahi, s'ta ka bo nasiv Allahi, s'ka bo në sukses Allahi. Pse? Se pa ta lecu Allahi në bote. Pa të dhën leje Allahi në bote. Pa ta saktu Allahi në bote. Për këtë qka ti dhëtë me kërku prej Allah që me të lesu ato. Me anë të emrit, bismillah. Me emër të Allah, të një shpe. Me emër të Allah, të një gjami. Me emër të Allah, të fillon një punë. Tare. Pse? Se ti, është me një farë njërë të të datorë të, dhe qka me anë, me emër të Allah, dhe zërë, ti për ju bereqet në të punë të onë. Bereqet, qka në punë bereqet? Bereqeti, është shtojtë faktikisht. Ti punon pak, Allah i tjep shumëti. Që të ka thonë për jamësa në qashtet ushimit. Ka thonë ushimi për një, është i bereqeshëm për dy vetë. Ushimi dy vetë është për katër. Ushimi katërve, është për tetë. Ushimi tetëve për gjeshtë mëjtë. Ko bereqet ta. Fillon me emërin Allah, ti po ljubë bereqet për Allah, me dhonë atë mund. Me dhonë sukses, me korë sukses, me posë në letër. Bismillah, Rahman, Rahim, do të më shku në gjdo sen, gjdo letër, gjdo pun që e fillon ti. Mas pas mund si me shku, filloj me amër, bismillah. Thot, Aisha, radiallahu anha, hadith. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur. Me përmend emrin Allah, gjdo sen, gjdo pun, ka dashur me përmend Allah. Thot, u atot ka fu i bidhe gjemile, kërë, thot dhe përmendet, bismillah, Rahman, Rahim, fillimin gjdo punit. Wa hiya tatradu shaytan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, elargon shaytanin. Elargon shaytanin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith. Thot ai njeri i cili hin shpinë e vet. Thot kur thot bismillah para se me cil derë. Thot bismillah, thot shaytani vastina s'ka në ti me hi. Hadith sahih. Thot që fse haram me thonë bismillah, thot edhe shaytani hin me thonë shpinë e tina. Edhe qka? A, thot thot dhe gjatëm një konak. Hadith sahih. Thot, kur thot, bismillah, fillim, thot, s'ka son të për nuk për neve kona këtu, edhe s'mu në ime. Ose, ka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur thot më shbuk, ka thot një drejt një dialog, shtika të ju, ja gula, semillaha, thot, bismillah, dhe kur bi jaminik, edhe ha me dorën thon, djafën, një me të majtë. Ha? Dhe kur mi me jelik, edhe ha dhe parami. Në qërë fillim, përmene, bismillah, Po, ka shku dhe ma u zhënu dhe ma shumë. Në që se haral me thonë fillin bukës, bismillah, pejgamberi sa osëm ka thonë hadith, sa? Ka thonë thuj ma sanena, kur bje nërme që ke haru me thonë bismillah, thuj bismillah i awalihi o akhirihi. Që dhe më thonë kjo? Bismillah, në fillin me dhe në fond. Dhe të momenti dhe që ti nuk thuj bismillah, dhe të shvitone dhe të une që ta është gjeta në ome bukë, ha bash me ta. Ja, Allah, shte përshet në ojë tonë, ti hasë ngjesh. Ha, nuk gje e shëta. Ha, mirë për më ki, po, pse, se ka arru me thonë bismillah. Thot, shëtani ha bashkë me ty. Thot, në momenti që ti dhu, në që se ka arru, thu bismillahi, awalihi, wa akhirihi, awalihi, wa akhirihi, pësa dhe qëta, thot, shëtani, ketë që të shë ka hongër me ty, edhe e vijem. Ketë e qëtë. Pse kështu? Se shëtani është armët i njeriut, Allah dhe ka, kërë ka largu për mëshirës kësqisht, edhe e ka kërku me jetu gjatë, ka thonë, ka mu munu me i deviju njerës ropët e të. Ka thonë, s'ki më si me i deviju, kimi, dhe të djevë, përveç ropëve të mësë sinqerë, dhe rësëm ata që i tutë në Allah dhe punon me shëriatën e Muhammedi Saravos. A i të li punon me bismillah, shëjtoni s'ka pun me ta. Që një vetë tjetër ku ka prosit për jamejë, sa Allah të më thonë bismillah. Kër moshkulli, mërë mardhani me gryën e vetë. Nise problemare kanë shku ashtar, sa që nga thonë, me thonë bismillah, para mëse me po mardhani me gruën e kipër obligim.
Kallë në qëse fëmija nisit pa bismillah, është fi pa bereqeqë. Është fi pa zonë. Qëse thu bismillah, kur të fillon, fillon më ardhonjet, edhe jetë kryesht të zonë, pa të kamë në konë fëmi i hajët, inshallah. Kamë në konë fëmi i hajët, inshallah. Ska, kjo është dinja Allah, që ka thonë e nesi radiallahu, ska me zonë që flëtërën në përqijem, vesën e ka kazu e amrën e tinë, ose që ka ka ditë për ta. Kjo kumë pegë andëri Allah. Ka thonë edhe qysh hem WC edhe qysh me dalë prej kur desh me WC, çka do të më thonë e kam thosur. Çdo se. Çka është pejgamberi i Allahut atë? Bismillah të mund të kokë rastishëm shumë për ti jo musliman jetën tonë për të shpirt. Nëse harro këtë konkurë hiç veç me emër të Allahut. Kur ti e eksistoi, Allahu azza wa jalla të bereqet ti çdo punë tonë që e bën ti jetën për të shpirt. Allahu të bereqet ti. Tot u ato tradu shejtan, thonë çka? Thu bismillah i shejtanit. I shejtani. Një kurtisht, ose përmendë njësa tjetër. Thot autore, dhe këj pagra për fundi përson, dhe shala. Thot, thume e kërë unë fati ha, murat të bë, mu të valje, mu shëtë dhe dhe. Thot, masanejna e lezën e fati ha, e lezën e hamin. E tha u lëmë shëtë rëgjim. Tha, bismillahirrahmanirrahim. Ta është janis me kënu elhamin. Thot, e lezën e tho, me lezën të mirë. Të shvet, pagabime. Wa hi e rukënëm fi kulli reka'a. Oshtë kusht, rukën, nuk është obligim. Oshtë dhe shtyle. A përshën që këtë rrasë, që të është shtyle. Mësë më konë që kjo, kjo bjen, adon. Umi. Bjen. Edhe që kjo mësë me pasë shtyle, që të kjo bjen. Që shtu është elhami namazin të të. So që, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith. La salat e limen lem jekra, bi fatihet e l-kitab. Ska namaz për ato që se lezëm elhami. Lidh namaz, s'ke lezu elham, s'ki namaz. Që se është një filestar që zdi në kur gjeq, në zismi, po të puna pa që në të suatin është elhami. Mi po, e haron e në namazin, pa elhamis, s'ki namazin. Me haru, mas elhamit, me lezu në ajet, po. Namazin pranon, që Allah. I po me lezu namazin, pa elhamis, s'ki namazin. Për këtë qka ka e shtyl, e namazin tonë, është kusht që pa tos, pa namazin, ku që shqeq. Pa tos, namazin nuk banë, ku që shqeq. Qka? Thot me lezu mirë në regull. Një prej formave të lezimit, kurane dhe të elhamit, vazni namaz, cilë është, me lezu elhamin ka dalje. Jo me lezu namaz që shlezën të na. Alhamdulillahi Rabbil Alemin, Rahman, Rahim, Maliki, Jaumiddin. Ja. Ajet mas ajeti. Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Nalësh. Arrahman, Rahim. E meni frimar e shkurt. Arrahman, Rahim. Kështë i sojë ka vetru pe jamberi sallallahu alaihi wasallam. Sufi fesë. Se? Se është ajet veti, vak veti, ka kuptimi veti. I lidhë kështu, nëherë, shka më lidhë. Ama, që kësë suniti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namaz, që ti e të lidhë namaz, harë, e më të njërë. Këj putë të njërës njëta i namazin, në më tërë. Që mëse, e vështë të kuj, namazin të kuj shkete shkot, tip namaz punës të njërës. Ja, i e të lidhë namaz, i e të lidhë me Allah, në tërë. Punë tjera, se më rëndësi. Kryjën ato. Puna, është një herë të, lidhja me Allahun Azza. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ayyuhal mu'minun. Qësosh. Këna me vrima sa ne kur pyte elhamit e qashtja aminit, shumica e gjemat të gutën e dhëtojnë amin para imamit. Të përpërmën e misa përfajtë. Pa thonë imami amin, pa e që shkonën a, gjemat e zëzën me thonë amin. Që gutën, ka dhe, mërë frypa. Që ku shpët gutë, ka ma ditë. Je para Allah që të lutë për të mirën tonë dhe dynjasa. Thotë, ska namaz kur se lezën... Qka ka këtu diqka?
namaz cenazës vlazni falet e na falha neq. Fatkeqisht. Del imami, para gjematit të gjenazë, thune duat, subhane ka Allah me qëtoj për shifonën pak më herët, që ka tjetër? Salavatet edhe duat. Ja. Elhami, duaja s'ka arën hadith heq. Duaja që i lezojnë të na, sa e sa namazi gjenazës falet të na, pa elhamish, zote bëllaj. Pse? Që shtu e kena në dhebna? Në ka me traditës o. Po shukon lidhje, tja pejgamberit sa zëmë në nga traditëm. Për morë për më rëndësi, Allah i më pranu veprën. Që se Allah i më pranu veprën dhe me që në masë që më të falë, që më mbohënë, të rëndë vjetë jë më falë, që këmë gjësu kushtë, të regullat, edhe të kushtë vite Allah, edhe Allah pranu ma që shushë vëllat, dhe unë jë munu, ja, unë të këmë që pejgamberit, të këmë që formë në masë që shdojtë, kjo dërshë më falë, që shë më falë, hajtë. Se Allah i ka thunë kërat, wa ma ta këmë rasullu fe kullu, ato që ka të ajep, që ka të amësot pejgamberit, merë ne. A thëmë pak më herë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nis fjalë vetë se kalon me ndryshu pa shokën e vet. Ja, mësoje thuaj çfarë ka thënë. Po ku po tjera? Po më thonë namaz, sikur se puna e Elhamit. Sa e sa namaz të na pa Elhamit. Edhe shkojnë gjemati që ashtu. Po gjallar që shtu gjemati që ashtu. Faktin ata që flasin kënë për këtë punë, a shumë rëndësishme? Sa njëri po namazën e gjenazë, pa Elhamit. Që, për kryta. Për kjo është, se i përket Elhamit, ja unë është në isholla, dhe të mënalmi në diqka, rrëth komentimit fjallet Elhamit, pasanaj, dhe të folmi për format, dhe më për qka vërdo pasanaj në mas, qka ka mas të zimit, mas fatit, ha qka të mërzu për el Koranit, disa prej surëve, se pejgamberi sa sa për çështje namaz gatë që ka të thosur surë ndryshme ka të thosur. Ka pasur edhe shmëri, pasani shkon me thon para se me ron ku ku për të bu, por fora namaz do të do të mund të sa zinxhit të gjeratave. Po ja unash me inshallah do të bëj pak për Elhami do të ndonim për shkak rëndësisë së sora, edhe për shkak se ajo është quajtur Ummul Kitab, nona e librit, nona e Kuranit. Se ka përmbledhur shumë se ato ulemas kanë thënë për to. Për sonte, po vjetohim e qëkas, lusim Allah në rëzër, që në bëjtë mund shmer, që në praktiku këtë namaz në formë e samat mirë, po para kësoj, që në bëjtë që me mësu ato, duke lezu formë e namaz të sallallahu alaihi wasallam, me hadithet sakta, ashtu që ka bëhaj edhe shumë të dina, sallallahu alaihi wasallam, Muhammed, wa akhru dawana, alhamdulillah,